الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد المبعوث رحمة للعالمين اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا من لدنك علما يا عليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم. ويقول حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في حديثه من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Falëndrimi i ploti takon Allahut Gjellëshanuhu, ati i cili na krijoi në këtë botë, në formën më të bukur, na e dha gjën më të çmuar, mendjen, në përmjet të të cilës, ne do të perceptojmë dhe të kuptojmë të vërtetën e ti. Na bëri pjestar të dinit të vetëm të pranuar nga ana e ti Islamit. Salavatet, selamet, përshëndetjet, nga thellësitë e zemrave tona, qofshin mbi fytyrën më të ndritshme në historinë e njerëzimit, mbi atë i cili nuk kurseu asgjë që fjalën e Allahut tek ne ta prezantoi në formën më të mirë, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, të nderuara motra besimtare, jemi të lumtur, jemi krenar, që i madhi Allah na e mundësoj, që edhe si vjet, ta jetojmë muajin e shenjtë të Ramazanit. Ta jetojmë atë muaj i cili ka vlera të mëdha. Ta jetojmë atë muaj i cili është një motiv që besimtari të kthehet në rrugën e drejtë. Është një muaj i cili e dëshmon vendosmërinë e besimtarit, e dëshmon për kushtimin e tij në adhurim, për kushtimin e tij në përulësi, për kushtimin e tij në solidaritet, për kushtimin e tij për të u bërë njeri më i mirë, për të u bërë rob i denjë i Allahut Gjelle shanuhu wa gjelle gjelaluhu. Është si hariq për ne muaj i shejt i Ramazanit, të nderuar vlezër, të nderuara motra, jo vetëm se në këtë muaj do të abstenojmë nga haja dhe pija, por ki muaj është një element i cili neve na bën të reflektojmë, neve na bën që të rezonojmë në vetët tona, që të jemi ata robër të cilët do të nisim të hapim faqet të reja të jetës sonë, duke lënë pas veset e këqija, duke lënë pas të gjitha ato gjërat të cilat neve mund të na ulin vlerën si njerëz. Kthehemi aty ku e kemi bazën e referencës sonë në këtë këshillim të shkurtër për nder të muaj të Ramazanit, e që një seri e tillë do të organizohen gjatë gjithë këtij muaji në bashkëpunim apo organizuar nga muftinia e Kumanovës në bashkëpunim me televizionin e panvarur Festa në Kumanov. Allahu i madhërisëm thot, muaji i Ramazanit është ai muaj në të cilin zbriti Kurani famalart, huden lin nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, udhëzues për njerëzimin, sqarim i udhëzimit dhe dallues i të mirës nga e keqja. Pra,
si hariqi më i madh për njerëzimin në këtë muaj të shenjtë, përgjatë historisë, është fillimi i shpalljes së Allahut Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu. Është fillimi i balafaqimit ton me një mrekulli të përhershme deri në ditën e gjykimit, me fjalën më të vërtet, me fjalën e përsosur, me një mrekulli të gjallë me cilën ne bashkjetojmë, cilën ne e përjetojmë. Studimi, leximi i së cilës llogaritet adhurim dhe ibadet në vete. Përveç kësaj, përveç asaj që Kur'ani famëlart, si libër i Allahut Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu, është ibadet në vete, ne aty e kemi bazën e këshillimit ton, ne aty e kemi bazën e udhëzimit ton, ne aty i kemi fjalët e Allahut, të cilat neve na e forcojnë besimin dhe veprimin ton në rrugën e denjë, në rrugën e drejtë, në rrugën e kërkuar nga Allahu dhe të porositur nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Si hariqe të shumta, pra të nderuar vëllezër, e Allahu thot: "Femen shahide minkum ash-shahra falyasum." Kush e arrin këtë muaj? Kush e ka atë mundësinë që Allahu xhalleshanuhu ve xhallaluhu i jep që të frymoj në muajin e Ramazanit, ai le të agjëroj. Pra, pse e bën njeriu këtë vepër? Pse njeriu me kaq ngazllim? Pse njeriu me kaq kënaqësi? Pse muslimani me kaq përulësi e pret muajin e Ramazanit? E pret të nderuar vëllezër dhe motra, sepse në këtë muaj i jepet një mundësi e reflektimit. I hapet një derë e faljes, i hapet një mundësi e përforcimit të veprimtarisë të tij në rrugën e Allahut Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem në një hadith thot: "U'tijet ummeti fi shehri Ramadane khamse khisalin lem tu'te ummetun qableha." Ummetit tim, ummetit të Muhammedit aleyhi selam, janë dhënë në muajin e Ramazanit 5 gjëra të cilat nuk i janë dhënë asnjë populli tjetër para tij. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Khulufu fami siyami atyabu indallahi min rihil misk." Era e gojës së agjëruesit tek Allahu xhalleshanuhu wa xhalle xhelaluhu është më e këndshme se era e miskut. Pastaj vazhdon dhe thot: "Wa tastaghfiru lahumul malaikatu hatta yuftiru." Për te melekët luten. Pra luten melekët për faljen e Allahut Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu derisa ata ta përfundojnë agjerimin. "Wa tusaffadu fihi meradetu shëjatin fela ju khallisune fihi ila ma kanu ju khallisune fi gajri." Pengohen të gjitha intrigat e shejtanit, e djallit, dhe ata nuk mund të bëjnë atë që e bënin më parë. Dhe gjëja tjetër thot: "Wa yughfaru lahum fi akhirihi leyle qile ya rasulullah e hiye leiletul qadr qale la walakin al amir inma yughfaru idha qada amal." Pra atyre besimtarëve të cilët e kompletojnë këtë muaj, u falen mëkatet në natën e fundit të agjerimit. Dikush nga shokët e tij e pyeti: "Ja rasulullah, a mos është natë kjo nata e kadrit?" Pejgamberi alayhi salatu vesselam u përgjigj: "Jo, nuk është. Por kur një punëtor kryen punën e vet, në fund për atë punë a nuk i jepet edhe pagesa?" Pra Allahu xhalleshanuhu wa xhalle xhelaluhu agjerimin në muajin e Ramazanit e ngriti
në piedestale të larta. E gradoi shumë lart, duke na porositur përmes gojës së pejgamberit alaihi salatu wassalam. Në një hadith të cilin në terminologjin e shkencave islame njihet si hadith kutsi, ku thot kullu amelin ibni ademe lehu illes siyam fe innehu li wa ana ajzibihi. Pra thot Allahu në hadithin kutsi që na e transmeton pejgamberi alaihi salatu wassalam, çdo vepër që e bën biri i Ademit e bën për vete, përveç agjerimit të cilin e bën për mua dhe unë e shpërblej atë. Pra është Allahu xhelleshanuhu ve xhelle jalaluhu që në kompetencën e tij të plot e mori shpërblimin për agjerimin. Ndaj të ndëruar vlezër, muajin e Ramazanit nuk duhet ta perceptojmë vetëm si një muaj i agjurimit, por muaji i Ramazanit duhet të jetë muaji i afrimit dhe i adhurimit të shprehur ndaj Allahut xhelleshanuhu wa xhelle jalaluhu. Duhet të jetë muaji i gjallërisë dhe i aktivitetit dhe jo muaji i neglizencës dhe pasivitetit. Ne në mentalitetin ton dim të themi apo të kuptojmë apo të lëmë të nënkuptojmë gjërat të cilat nuk janë në harmoni me urtësinë e Ramazanit. Pse? Sepse ne themi se për shkak të vështirësive në Ramazan ne duhet të ndërpresim punën. Për shkak të vështirësive në Ramazan ne duhet të jemi më të stepur në punët e tona të përditshme. Jo vlla i dashur, jo motër e dashur. Sepse agjerimi është shtim në veprim dhe adhurim, dhe nuk është abstenim apo largim ose paksim e minimizim i veprave tua, i punëve tua të përditshme. Sepse mu këtu është urtësia e muajit të Ramazanit, mu këtu është urtësia e agjerimit. Jo ne të flejmë e të kotemi në muajin e Ramazanit, jo ne të ulemi e të pushojmë e të ndërpresim aktivitetin e përditshëm në muajin e Ramazanit, sepse këtë nuk e kërkon Allahu xhelleshanuhu prej nesh. Allahu xhelleshanuhu wa xhelle jalaluhu prej nesh në muajin e Ramazanit e kërkon intensifikimin, e kërkon shtimin, e kërkon vazhdimsinë në veprimtari me cilësi dhe me sasi edhe më të mëdha. Sepse ne kur të etur, ne kur të uritur, i lutemi dhe i nënshtrohemi Allahut dhe me mendjen tonë kthehemi dhe i thonë: O Zot, për asnjë fuqi tjetër në botë nuk e bëj këtë abstenim. Për asnjë pushtet dhe autoritet tjetër në botë nuk e bëj këtë abstenim. E bëj vetëm për madhërinë tënde. A mendon dikush nga ju se nuk do të zbris fuqia e Allahut, që nuk do të zbris ajo fuqi që neve do të na jep forcë, që neve do të na jep kurajo, që të jemi edhe më të suksesshëm, që edhe psikologjikisht të jemi edhe më të përgatitur që punët tona të përditshme të kryejmë ndoshta edhe me rezultate më të mira, që aktivitetin ton të përditshëm të harmonizojmë ndoshta edhe më mirë se që kemi ditur të harmonizojmë në ditët jashtë Ramazanit, e kur ne jemi paksa më të çliruar edhe psikikisht edhe në aspektin fizik, kur gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë ditës prej imsakut e deri në iftar, vlla i dashur, motër e dashur, kalon çdo minutë, çdo sekond në ndërdijen e adhurimit të Allahut xhelleshanuhu ve xhelle jalaluhu, në ndërdijen e asaj se ti me gjithë qenjen tënde je nënshtruar krijuesit tënd. Abstenon nga të mira të cilat ai ti bëri halal jashtë Ramazanit, kurse ti në Ramazanin ndërpret duke e falendëruar prap atë dhe duke shpresuar shpërblimin e tij. Si do të sillesh e ti nëse dikush do ta vinte një kamer para teje dhe të dëvrojtonte e të incizonte 24 orë? Normal se do të shikoje dhe do të mendoje mirë se çfarë gjestesh dhe fjalësh do të përdorësh. Po kia parasysh se në muajin e Ramazanit je në vrojtimin e Allahut,
je nënshtruar dhe dorëzuar ati. Je ai rob i cili me vullnetin e plot i ke pranuar urdhrat, e ke pranuar obligimin primar, i ke pranuar edhe obligimet tjera për të ishtuar si qenë çështja e namazit, si qenë çështja e sadakave, si qenë çështjet e zekatit, si qenë çështjet e vizitave, çështjet e shpeshtimit të dhe forcimit të marrëdhënieve farefisnore. Pra, gjitha këto elemente në Ramazan njeriu e bëjnë që të jetë edhe adhurues më i mirë, e bëjnë që të jetë edhe i nënshtruar i plot ndaj urdhrave të Allahut xhelleshanuhu ve xhellaluhu dhe e bëjnë që të jetë një njeri i cili e meriton vrojtimin e Allahut, një njeri i cili me krenari do të del në ditën e gjykimit dhe Allahut do t'i thot e do t'i përgjigjet: o Zot, me mundësit e mija, me përkushtimin të tim ndaj teje, unë e përfundova këtë ibadet, kurse ti me mëshirën tënde, me atë absolutizmin e gjykuesit të drejt që ti e posedon në dhatin tënd, në cilësin, në qështjen unike tënden, ti gjyko me drejtësi mbi mua. Pra, të nderuar vëllezër, janë këto elemente të cilat neve na i ofron dhe na i mundëson Ramazani që ne të bëhemi robër më të mirë të Allahut Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu. Dhe, për këtë që e thamë më lartë, muslimoni në vazhdimësi duhet të jetë i vetëdijshëm se vërojtimin e Allahut Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu e ka mbi vetën e vetë. Ndalemi dhe kujtojmë atë që na e jep Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu neve si motiv që adhurimet tona t'i bëjmë me një jetë të pastër. Të nderuar vëllezër, Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu gjatë këti muajit të Ramazanit, gjegjësisht edhe tradita profetike e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam dhe këshillat e dietarëve islam bazuar në këto dy burime bazë të fesë son islamit janë që e rekomandojnë faljen e namazit të natës e që tek ne njëhet si namaz shtes na file që e ka emrin salatu e terawih apo namazi i teravive. Çka thot Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu? Thot, të të gjafa gjunubuhum anil medajji, jedauna robbehum khaufen, wa tamaan, wa mimma rëzëknahum yunfiqun. Thot, besimtar të mirë, të vërtet, janë ata të cilët ngriten nga shtrati i tyre, i luten Zotit të tyre me frikë e shpresë, dhe japin nga ajo që ne u kemi dhënë. Es-Sejde, ajeti i 16. Kurse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në një thënie të tij profetike na porosit, namazi më i mirë veç namazit farz është namazi i natës, hadith të cilin e transmeton Muslimi. Të nderuar vëllezër, Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu në ajetin 82 të suretu El Isra thot: wa nunazzilu minel Qur'ani ma hua fi shifaun wa rahmetun lil mu'minin wa la jezidu dhalimine illa khasara. Ne e shpallëm thot nga Kur'ani atë që është shërim dhe mëshirë për besimtarët. Pra, mëshira dhe shërimi i shpirtit tënd është ajo që e zbriti Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu. Mirë po, ne nuk duhet të mjaftojmë në muajin e Ramazanit vetëm me leximin e Kur'anit, por duhet t'i kushtojmë rëndësi kuptimit dhe zbatimit të asaj që na urdhërohet me të. Atë duhet t'u mësojmë edhe të tjerëve, sepse pejgamberi alaihi salatu wassalam thot: më i miri mes jush është ai
që e lexon Kur'anin dhe ja mëson atë të tjerëve. Gjatë këtij muaji, të nderuar vëllezër, të nderuara motra, ne duhet të pendohemi dhe duhet të zotohemi se nuk do t'ju kthehemi më mëkateve të mëhershme. Kur mëkatet përsëriten dhe shumë fishohen, ato mbizotrojnë mendjen dhe zemrën e njerëzit. Mëkatet e vazhdueshme bëjnë që zemra të nxihet e tëra dhe kështu ajo bëhet refuzuese ndaj çdo gjëje që është fisnike dhe morale. Duhet në këtë muaj t'i shtojmë lutjet dhe duat tona. Dietari i madh Ebu Hamid el-Ghazali e krahason duan me mburojen që e mbron nga shigjetat dhe heshtat, sepse lutja e mbron besimtarin nga fatkeqësit dhe sprovat. Por, ai nuk duhet të nëzitoj në pranimin e duas të ti nga ana e krijuesit. Pejgamberi, alehi salatu vë selam, thot, Allahu i përgjigjet lutjes së robit të ti. Nëse robi nuk nëziton, duke thënë, jam lutur, por nuk më është plotësuar lutja. Ne jemi të prirur, përshka këtë natyrës son njerëzore të dobët harrestare, që rezultatet e lutjeve tona ti kemi me njëherë pasi ti shfaqim ato. Mirë po, nuk i kuptojmë, sepse aq e kemi atë rezonin e logikës ton, e mendjes ton, që ti kuptojmë urtësit dhe fshetësit e Allahut Gjellëshanuhu vë Gjellë Gjellaluhu, kur ai vendos që ti pranoj lutjet e tona. Ndaj, nderuar vëllezër, ne gjitha këto këshilla, gjitha këto mësime, gjitha këto porosi të cilat i marim në muajin e Ramazanit, duhet të i vëmë në një duhet të i vëmë në një veprim. Në veprim i cili neve na bën që të arrijmë edhe një farë barazie sociale. Të kthehemi dhe të kujtojmë ata të cilët ndoshta gjatë një viti nuk kanë mundësi që t'i shijojnë mirësitë dhe begatitë të cilat ne i kemi përdit në sofrat tona. Dhe ne në muajin e Ramazanit, kur abstenojmë nga haja dhe pija, vetë ajo ndjenja e untis dhe ndjenja e etjes në bënd që t'i kujtojmë edhe ata që ndoshta edhe pa vullnetin e tyre nuk i kanë këto gjëra. Pra, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot, nuk është musliman i vërtet ai që e ka barkun plot, kurse fqinji për krahët tij është i uritur. Është edhe ky një element i mirë i agjerimit. Është ky edhe një element i mirë i Ramazanit, i cili na kthen që t'i kujtojmë edhe ata të cilët ndoshta, siç e thash edhe më lart, me pavullnetin e tyre nuk i kanë begatit dhe mirësi të cilat ne në përditshmërinë tonë i shijojmë në sofrat tona. Do shta fëmijët e tyre nuk i kanë ushqimet të cilat i shijojnë fëmijët e tanë. Do shta ata kanë një smundje të cilën ne nuk e kemi dhe edhe nëse i kanë nuk mund të i shijojnë të mirat dhe begatit e Allahu Gjellëshanuhu vë Gjellë Gjellaluhu. Daj, muaj i Ramazanit duhet të shërbej si një reflektim për neve, si një solidarizim për neve, që ti kujtojmë edhe ata të cilët nuk janë në nivelin tonë, pra është një element i cili ndikon në barazimin e niveleve të shoqërisë islame në përgjithësi. Ne, në përmbyllje të kësaj ligjërate hyrëse, të nderuar vëllezër, do t'i lutemi në vazhdimësi Allahu Gjellëshanuhu vë Gjellë Gjellaluhu, o Allah i madhërishëm, na ban robë të përullur, ndaj madhërisë tënde. Na bën që ta kuptojmë mesazhin e Ramazanit, e këtij muaji të shejt, e këtij muaji të zgjedhur dhe të lavdruar nga ti që na e prezantove në Kur'an. Na bën që detyrimet apo detyrat të cilat i sjell muaji i Ramazanit ti kryejmë me përkushtim të plotë dhe me dinjitet. Na bën që ne me adhurimet tona ta pastrojmë zemrën tonë, ta shfaqim sinqeritetin ton në adhurim ndaj teje, na bën rob të përulur, na e largo çdo vështirësi
që mund ta kemi në adhurim, në agjerim dhe në çdo adhurim tjetër që ne ta arrim përfitimin, rezultatin, të arrim beneficionet, mirësit, begatit që ti jep për hir të Ramazanit. Pra të nderuar vëllezër, edhe nga ana ime edhe një herë, urime ki muaj i shenjtë, duke shpresuar që gjithë juve t'ju gjejë shëndosh e mirë, që të jeni besimtar të mirë, të denjë, të përkushtuar në adhurim, në ibadet, dhe të reflektoni mirësinë e Islamit që ju karakterizon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.